të dashur qytetarë të vënditim bashkombas brënda dhe jashtë Qypris, motra e vlezër, nata tradicionale e urimeve më të përzëmër të asonte në bashkont të gjithëve. Po troket viti i ri dhe në cilësin e presidentit të Republikës, për të tretën herë kam privilegjin e nderin të ju për cilë urimet e mija më të ndjera, më të sinqerta për një vitë ri sama afer aspiratave tuaja, gëzuar të gjithëve gëzuar shdo qytetari shqiptar brënda dhe jashtë vëndit, gëzuar shdo bashkombasi, gëzuar shdo kujtë, që sonte është mikë në tokën shqiptare, prania juaj na e stolis këtë natë, gëzuar gjithë trupit diplomatik që shërben në Shqipëri, pa që gjithmon dashuri, lumëturi harmonie shëndet në jetën tuaj, është urimi im në këtë vigjilje të nërimit të viteve të dashur miqë. Magjia e kësaj feste ndihet më fort të këfëmijët, të cilët me ëndrat dëshirat e tyre plazmojnë standartet e së nesërmes. Nda ju shprejha tyre urimet më të dashura që jetaj tyre të jetë sa më e begat. Një shëqëri që rritë mirë fëmijët e saj përcakton që në atë moment të arthme në vetë. Vëlezër e motra. Vendi unë ka ende shumë njerës që për arsyet të ndryshme gjënde në vështirësi shpirtrore e materiale, ndaj më shumë se kur, sonte jam tyre e solidar me ta. Të më shuarve, prinderve që sonte nuk i kanë pran bijit e tyre, fëmijive jetim, personave me aftësit kufizuar, atyre që këtë natë e kaloj në spitale, të papunve, juroj një vit më të mirë, duke thirur vëmëndjere institucioneve që tjetë vërtetit tjilë impenjimi të gjithëve mund të zvogloj problemet dhe mund të rrisë zgjidhjet duke shtuar sigurin dhe mirëqenjen. Zhvillimet tona na kanë mësuar tashme që këtë natë ta kaloj me telefonin pranë, me Skype apo Facebook, sepse shumë nga familjarët tanë e festojnë këtë natë të bukur në vëndet të ndryshme të botës, ku jetojnë, punojnë dhe studiojnë me dignitet e sakrifica prej vitesh ne u themi atyre Shqipëria ju pret dhe ju uron nga zemra një vit të ri të lumtur. Ne jemi një e të pandar. Si komandanti për gjithë shëmi forcave të armatosura, një urim të veçant e kam për të gjithë ushtarakët këtë tanë dhe familjet e tyre, nga motë gëzuar. Me kontributin e tyre për këra ale atve, atje ku sfidat dhe vështirësit janë të shumëta, po dëshmojnë se janë rojtar të denjë të pakjesë lirisë dhe sigurisë, antarë serios të natos, por edhe një forcë me kontribut të vyër në qështje të mbrojtjes civile brenda vëndit. Urimit të këti qastit të bukur i shtoj edhe mirë njohë këntime për gjitha ta që son të janë në punë. Kam parasysh forcat e rendit, personelin mjekësor, punojnë e si institucioneve të ndryshme, gazetarët në teren e shumë të tjerë ju falemderit për sakrificën të uaj. Vëlezër e motra, viti 2014 ishte një vit do me thënës për vendin tonë, por ajo që spikat më shumë është marja e statusit të vendit kandidat për në bashkimin e Europian. Dhe mëndjes e Europës ndaj Shqipëris, e cila kur nuk ka qënë ka që madhe përgjat historis, i përgjigjet dëshira e Shqiptarve për të integruar aty, por e tilë, dhe me standarte demokratike duhet të jetë dhe sielja e politikës shqiptare. Uroj që gjatë këti viti të rikëthehet dialogu i munguar duke rikëthyër filozofinë e bashkëpunimit dhe jotë përjaçtimit, duke bërë që parlamentit të shëndrohet në zërin e të gjithve, e jo vetëm të një pjese, nga i cili të miratohen reforma themelore të vërteta, moderne e afadgjata, produkti vëndetit për bashkët, gëzuar dhe një vit të sukses për politikanët dhe politikën shqiptare dhe ndimarja të cilve nga përket e prek të gjithë. Njarja një rëndësie historike për ne ishte vizita e Papa Franceskut në shtatorën e këti viti që po lëmpas. Afria dhe mesajet e ti për Shqiprin, konsideratat për harmonin, pacjen, dashurin, e shquajn kuptimin e tyre këtë natë të bekuar më shumë se çdo herë, duke na dhënë shpresë e optimizëm për të ardhmen. Solidaritet si shtet e kom në udhtimin ton integrues drejt atë dheu të përbashkët e Europës. Të dashur vëllezër e motra, të gjithë ne duhet të bashkojmë vullnetet, të shtojmë energjitë dhe përcaktojmë dëshirat tona më të spikatura për një vit të më të mirë e të suksesshëm e kemi mundësien. Nuk mungon inteligenca dhe virtytet për të ndërtuar një shëgjëri më demokratike, me kohezion më të mathë politike social, në pache e harmoni, si që kemi tradit. Për sot e nesër, për fëmijët tanë, për vete dhe brezat, duke synuar dhe projektuar me vedie vëndin tonë në bashkësin e familjes e europiane. Së bashku me familjen time, jurojmë gëzuar. Zoti e bekoft Shqiprin e Shqiptarët.